sigue la tensión en la frontera de Colombia con Venezuela. Vio intenciones no confirmes colombianos de Venezuela. Así Nicolás Maduro nucleó un bid de 280 tonnes de ajuda humanitaria, que se hynin en Venezuela të shtunën e kaluar. Kufiri është i mbyllur tashmë dhe qindra njerëz tentojnë ta kalojnë atë. Ata thonë se duan të bashkojnë me familjet e tyre dhe se duan t'i japin ushqime dhe mjekime atyre që janë në Venezuela, por nuk munden, sepse disa orë më parë kishte përplasje me gardën venezueliane dhe njerëzve, të cilët i qëllonin me gur. Ndërsa ushtria ju kundër përgjigj duke hedhur gaz, ata u përpoqën të kaloni në pjesën tjetër të kufirit, por ishte e pamundur, prandaj dhe ata kërkojnë në rrugë të tjera për të shkuar në Venezuelë dhe për të bashkuar me familjet. Deri më tani 160 pjesëtar të policisë dhe ushtrisë kanë braktisur Maduron dhe kanë ardhur në Kolumbi duke kërkuar ndihmë dhe mbrojtje, por pritet që ky numër të rritet edhe me ushtar të tjerë që dezertojnë. Ushtarët që janë larguar deklarojnë se duan liri për vendin e tyre, dhe kjo është arsyeja sepse ata janë në Kolumbi tani. Tashmë presim përfundimin e mbledhjes së grupit të Limas, që po zhvillohet në Bogota. Aty ku ndodhet Juan Guaido e po ashtu, edhe zëvendës presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Mike Pence. Kur të përfundoj takimi, do të kuptojmë se çfarë do të ndodhë në orët e ardhshme, në kufirin mes Kolumbisë dhe Venezuelës, dhe çfarë do të ndodhë me qeverinë e Maduros. Para mí son los Henry Serrano de Colombia con Venezuela.